Atëre, kemi kohë për të marrë dhe qik me... Jo, në fakt do të pyesja se është i apasionuar pas futbolit, po ku ka luajtur më shumë, në fusha apo në përpuset me vajzat? Këtë të nëndaj? Ja, jam rritë duke luajt futbol. Nuk arrim gjithë në nivellet profesioniste, po kam arrit pakten me prekë edhe fuqën e kombëtares me U19-en, ku kam lozë edhe me shumë lojtarë që janë tashi, kanë bërë pjesë kombëtares për shumë vite, Sadiku, Bala, Dosti, ishin me Roshi, ishin lojtarë që kemi qenë gërmullum gjithë bashkë, po ty më përputhë nuk kam lujt me mes një vajzë, të më vërtetën, dhe është pjesë e jetës time, a që një eksperiencë shumë e fort, shumë e bugur, falenderoj gjithë topin, top channel, që më ka dhanë mundësin për më bak të eksperiencë, po futbolë jashtë një gjithë që ka shumë e bugur, shumë e madhe, dhe dashuria dhe eshtu. Krimi, do merë një gjërë e këtë vëllë. Rimi qik, pjesën e tjetër, kur qëkëmi qik e qepis, do të regoj qik për Zanetin dhe për këto. Këthemi qik kamenat qiktar. Peqo, dy pik, ti nga jarë si shef të rivaliteti në Partizani para derbit, jo, nga larkë pakën duket një gjë e bukur që do vendoset një ndeshje direkte të pakën. Sigurisht që Tirana duhet të mendohet pse i la këto tre pikë me Teutën këtë ndeshje. Nga anë teknike dalohen qartë gabimet e dy mbrojtësve, që është gjë për të ardhur keq, por që do vendoset një ndeshje direkte, është gjë shumë e mirë. Me fjalë jep një lloj rëndësie fundit të kampionatit, pra ajsa shofun. Dhe mund të mos vendoset. Jo, mund të vendoset, po që edhe 9 pikë bashkë diçka e rëndësishme, po. Rezultate si edhe barazimi mund të mos vendoset atë rezultat. Ja dhe janë pjesa së tjetrës. Mund të ftoj të tjerë Partizani po më mbrapa. Po qartë, qartë. Po të hapu, por si qoftë që ne e gjejmë në një diferencë 2 pikësh të s'është keq. Një fitore e Tiranës e largon atë në një farë mënyrë. Po fundi gzim, fundi tabelës, hidhi një fitore e Tiranës mbaron fin. Bylisin me Kastriotin, janë edhe 4 javë që na 4 javë Lorenz? 4 javë. 4 javë.